Let's go.
In Burma? Do kemi një komi qëtore, për para, fëmirë, jo, sa për i një me pra,
Un duhet sa mirë të shkosh si shumë lorë të rritë e dera. Si do të rjecësht ti? Shumë luta. Si do rjecësht ti? Bravo. Kështu të rjecësht ju të gjithë të mirë të një dhe rritë e dera dhe do të rjecësht po kërë të kemi kom. Ju të tjerë do shpër shëndesim e një tjetërin. Ishte aty. Edhe më e fortë ishte që i thashmë vetë, o bo, bo, buro. Si
Jeffrey Dunn in the Simpsons, you think the boss is you, or? Kështë që kjo është për tëtë tema sot, edhe ishoj që të fillojmë me jetën e një njohër shumë për në Amerikë, gjatë vite 23, me emrin Howard Hughes. Howard Hughes ishte lindi, në fakt, në rëmjën e kishtë ligës, në vitin 1905, fiksonin që parë lëqës parë vëtërorë, lindi në Houston, të Texasit, edhe aji, kur ishte 11 vjeqë, shpigu antenën e parë të radios në qytetin e Houston. Kur ishte 12 vjeqë, a e nëzërdoj dhe vërë motorin e parë në Houston, 12 vjeqë. Ishtë një njëri me një mendje gjeniale. A ju rritë edhe atëherë fillun filme, po në fillim fare, dhe kur ishte 21 vjeqë, bërë një film që bërë i buj shumë, edhe për disa vjetë, kryoj filme a i. Po kishte shumë ma shumë interes për shkencën e aeronautikë, avionëve. A që bëni se se i zhjurë që? Edhe, të jetu të e thotë nusës. Që jam i zhjurë. Edhe, ishte interesant që filloj, edhe a i ka shpivur disa nga avionet më përparim tarë, në për janë 2 sekande, se jo kushtë disi sa rekordet botërore me avionet të shpesis, të rëtlimit të tokës, sa i bëri avionet të të rakët të Amerikës në 22 botërore, ishte a i shpikës i kërësor, ishte qithashtu një biznesmen Howard Hughes. A i ishte miliarderi i dytë në historinë e botës, mas Rockefeller që kishtë të bëndë me naftën në kohë. A i kudo herë që zinë të sytë një hotel e bleu dhe e këthejnë në një biznes që kitë imprurës. A i kishtë që shkartë, në të kohë. Por kishtë dhe një anë tjetër të jetës, ti Howardi, divorcën e parë kishtë në moshën një këtë kallë gjeshë. Pas taj nuk në moshën dhëtë, në lidhje që ka pasër pas taj. A i, kur ishte rrinër në moshë, a i mbyllë në kamën në Sipër, hotelit të ti në kërtë të mbyllër për vitët të tërë. Dheri sa avash-avash zbritin në një gjendje të qmendur. Por shtish në fund, e kishin gjendur me 5 gjyshtyre prej drogve që mbeteshen akoma në mishë. Mjekët than që e kishte një ditë që nuk këshu me ndonë që ishte për thonjët, ashtë në mishë të darë. Edhe a ishte njëri ujë më i pasur në botë, pas Rockefeller, në të kohë. Në duke që Howard Hughes, mund të kishte kuptuar pak këtë seri të liber që flasin për liber në predikimeve, dhe kësaj kohë, se edhe Solomoni, ishte njëri ujë më i zhjuar, më i pasur, më i pushtetshëm në botën e saj kohë që nisej në rrethet e tij. Është interesant gjithashtu që nëse ne flasim që nuk jesh mohuar që ai çfarë donte të bënte. Edhe gjatë këtij muaji ne kemi qenë duke folur për librin e predikuesit. Për një njeri, për aji që ka shkruar, ishte po me këtë loj pushtet, po me këtë loj para,
Javës kaluar, lëndi foli për parën, edhe foli se si paraja, si shto varë, është rënje, në fajnë është një gabim në përthimin tonë, Shqip, në 90% të përthimeve, në është rënje e të gjithë të këqieve, po rënje e shumë të këqieve, lakmija për paraja. E kështu që nuk është vetë paraja problemi, apo jo? Është lakmija për paraja. Nuk është pushteti problemi, apo jo? është kur ne e keqë përdorim. Logaritmi me ndonjë qik për bisturin e kirurgut, krahasoj e qik me fikën e kriminelit. Të dy prej, njëri vret, të dy jasin shumë vidje, njëri të vret, tjetër tjetër tjetër. E kështu që nuk është, këto gjëra nuk janë të përqien në vete. Edhe libri i predikusit përmend këto katër gjëra të dëshmueshme, ne jemi duke folur gjatë këtij muaji për tre prej tyre. Tani foli javës së kaluar për pasuritë. Javës që vjen i mirë do flasë për pushtetin, kësaj javë e kemi për njohurin. E kështu që për këtë do flasim, le të shikojmë tani Solomoni e njës të këvargjit e pare në libërën e predikusit e njës me këto fjallë. Të mamë me fjallë që mund të kishtë të shkruar dhe Howard Hughes. A i thotë, fjallët e predikusit e birit të vidit, mbretit i Jeruzalemit, këto janë fjallët e parë që thotë. Këtësi e këtësime, thotë predikusit. Këtësie e këtësime, gjithë qka është të cilë. Qëfar përfitimi ka një ju nga gjithë mundin ti kur mundohet në rezës e djelë? Me këtë fraza i po e hafë libër në predikusit edhe ne themin, qka kërë? A i e kishtë pizkur, po ajo së mundje e Howard Hughes. Po të letojmë gjithë ma poshtë, të e vargu kapitullin i dhe vargu 16, edhe ju e keni këtu këtë fletër të ujë, Predikusi thot, unë kam folër, në mizoni këtë fjallë, në zemën time. Jo prej përndisht, po në zemën time, duke thënë, ja, kam fituar madhështi dhe diturri më të madhe, se dhe gjitha ta që e kam rëtruar para me në Jeruzalem, dhe zemën ime ka parë shumë diturri dhe njohuri. Kapitë 2, vargjet 9-11, kështu u bërë imam, dhe u begatove më tepër se ata që kishin qenë para me në Jeruzalem. Edhe diturija me mbeti mua, tërë ato që si të mi dëshëronin, nuk bëra më hova atyre. Nuk i refuzove zemrën sime asë një qefë, se se zemrën ime kënaqe me shto pun timen dhe ky ka qenë shpërblimi për shto pun të bërë nga unë. Pastaj u ktheve, shikoj tërë dhebër që kishin bërë duart e mia, dhe mundit tim për të kryer, dhe janë, të gjithë ishën këllësi dhe një kërkim për të kapur erën, nuk ishte asë një përfitim në djallë. Që këtu ne shofim këto katër gjëra, që përbëjnë sfondin e libri predikusit, pushtet, pasurit, njohurit dhe tërësimi i qeteve, edhe kër ne vrapojnë pas këtër gjëra, ne do të përkëndojmë së bashkë me të të këpëm qëfarë, këtësie e këtësie. Êshtë, nuk e gjithë sa prej ju shkeni parë filmin, në ndishtë është Fiddler on the Roof, violinisti i Qatim. Edhe, ajo është njëri shatari i bashkër dhe ajo përnë mua vetë dhe janë të interesantë me përëndimë, në shokë që ju e që keni parë ju në kushqeshu, edhe këtë bëllin është duke i lutër një ditë edhe thotë, o Zotë, thotë, thonë që paraja është malkin, të lëzukëm të më malkosh, sa mos të markur më vedën. Ideja
deri sa ne po flasim për të gjërë që janë të mira, por që mund të zëfëndësojnë përndim. Ne i kuptojnë më të tundimin e parë në kohëgjën e nëhetin. Kër gjarëpër i thot Eves, qërë i thot për të tundë, për të tunduar në fajtë? Qërë thot? Ti mund të bëhësh si erëri. Është tundimin e parë, edhe rënje në mëkat për shumë prej nesh. Dhe po të vire, pushtet, pasuri, njohuri, dhe plotësimi i qeveve të bon si përëndim. Edhe nani foli ja vë skaluar, mund kesh vetë një përëndim. Problemi është, si punë e Hartiusit, edhe si punë e Solomonit, kur ne vrapojmë për t'i zotëruar këto gjëra, në fund çfarë ndodh? Ata na zotërojnë ne. Edhe bëhem i sklavër të këtyre gjërave në çështje që Perëndia nuk është në vend të parë. Kështu që derisa ne tani jemi duke folur për njohurinë, unë kam të tezë. Dhe themi që ne e nuk shihni. Ska që se unë për të vizituar vizatoj si punë e mizës, kështë që zdiet është mizë apo kash. Po i thëmë që ti e njef kash. Kjo është shumë e diturisë të ndërë. Edhe po i thëmë që këtu rogon, janë gjëra që ti nuk di. Tani, po e thëmë që jenë njëri i zgjuar. E dhe kjo kash, si që është kjo, kash, profesor, doktor, edhe ti di kash dhe kjo e di kash. Dhe këtu rrotull është sa nuk di ti. Ok? Tani kam një pyetje. Sa di Perëndia? Më kujtohet para 3 vjetësh flisje kam lexuar te BBC që ata shikonin fletin për yje që mund të shikonin me teleskopin Hubble. Edhe thoshin që mund të shikonin 7 herë 20.000 në pa 20.000 shikoni herë 10.000 onë të ashtë të shikoni pak ma vonë që për matematikën jam shumë i shuar po se ku e prosh. Mos ke nevoj për një palësu dhe veshë. Aq yje shikonin teleskopit Hubble. Edhe sot, më fajnë. Edhe logarisnin që të gjithë kopërët e rërës, të dedhin e të plajëve, të shkretëtireve që, logarisnin që, ja, 7 herë 10 me 20. Që që shikonin 10 fish ma shumë yje me teleskopin Hubble se sa logarizmin që ishin kontra të rërëza në botë. Unë të shi, kjo është një qeles për një hurim. Ashtë më mirë të di që këtë pysësh se sa tje shumë një të vetë. Që që unë vajte dhe pyte një zonje shumë të njohur, shumë të ditur, e cilë quat një zonje Google. Se mos u fondi këtyreve, por ato
provimet e inteligencës, se unë ishtë njerë nga pak në si për burë është. Po zonë një gubur është. Edhe qëfar kanë bërë tani, e zbulove, që kanë bashkuar teleskopin Hubble, bashkë me gjithë teleskopin kjerë, më të mlajtë botës, kanë bashkuar imajët me tërë kreve, edhe tani që di, shohin, vjetë nuk e njëse, nuk mbajme në qëtëri që parë, me 24, 0, mrabë. Thoshin që, po të bësh me edhe dikush që ishte prapë zonë një gullu, po të tërgonë shumë gjëra, thoshtë që po të boni një shpes, rërë, në gjithë si përfaqin e dhejës, prej shto ju, që shikojë, nuk flasin prata që nuk shikojë, na? Do dhe bëjë kaqë në gjithë si për gjithë detre e këshumë. Kaqë ju e shikojë. Tani juve që njeni matematikarë, edhe unë që nuk ishte të zëtoj fare. Lëmë, në që një. Ha? O, të nëmë. Për juve që nuk shikoni, kjo është një sigjet. Edhe ju shikoni që unë jo vetëm që jam një matematikan i madh, por jam dhe fitor i dalluar. Po në djerë gjithë pa në artë në sheshë. E kështu që, kjo është matje i kryes së Zotit është vetëm një shifrim. Nuk ka matje. Tani, krahas Perëndis, ty, vogël, sa ti thua? Ha? Kjo është? Ignorancë totale? Ha? Një ndihë, thonë, kurion. Tani, juve që jeni matematikan, e njëhin, ky që di pojzon 5 fish, sa ky, sa krahasohet, ajo që di ky, me Perëndin, aty në mësaj. Parimi i gjuhësis së vërtet, e një hovis, nuk është sa një, por të një. Gjatë një shëmë. Ustash njëve burë të alohemi nga dikëria dhe unë sa po jetëm në bëndë dhe shmi të gjallë. Sa herë ke qenë më shumë me babin apo vetë në timon, në duhet në ka, duke shku në një vënd që s'ke shku në njerë. Edhe ti ke parë hartën edhe ti mirë, se ku duhet shkash. Se qesh? Jaja, se pasionë në një markën. Edhe ti merë një këses, mendoj se bureri duhet jetë tua, peshkopia ndhe duhet, ku njëmë? Po, jo, e di unë. Edhe gruve e jota që nuk është asë zhuar sa ty, të thot. Po si kur të pysim një kështë? E di unë thua ti. Edhe vazhdojmë dhe sa dyshimi të vret një qikë më tepër që duhet, edhe në fund e dhe gjojmë pak ruan që nuk diqë. Jo, qërë ka përëndë? Po ti duhet të dishë parime, ti nuk e burë, pra taj nuk e tje. Parimi në kë, mos i tregoj botës sësa shumë nuk di. Që që ti ndalon,
po qenë një karavan. Edhe në pytë, po quni? Po në e zotëri. Ashtë kjo rrugë po në burej, mora e ere në, për në korqë. Një shumë një e vogër, në këtë rast, di më shumë, se sa buri në timon. Ka marrë më shumë në nësi, jo sa një, sa di, bo ka një. E kuptoni? Vargu, tek një Korintësve, tek një thotë që njohuria kërkos, kurse diturija e në fajnë. Njohuria kërkos, kurse dëshuria ndërton. Tani, të lexoni fjalë të urta, gjitha ne, Perëndia po na shlon që të kërkojmë me këmbullja njohurinë. Nuk është një gjë e keqe njohuria, është një gjë shumë mirë. Pra ne shpenzojmë para për të shkolluar. Është një gjë e mirë. Dhe Biblia na thotë që të kërkojmë një po me para, po me njohurinë, po me pushtet rrezikohemi shumë. Dhe, kur ne dim këtu, kur ne mbrim këtu, themi që dim, edhe në momentin që themi që dim, kemi mbaruar së mësuar. Njëherë, historia e vërtetë, komshinjt e Albert Einstein e kishin ftuar atë për darkë. Edhe ai shkon aty për darkë edhe ulet në tavolinë, edhe ata e kanë vajzën e tyre, që ishte në universitet aty për ballë tavolinë. Por nuk e dinte se si ishte ky. Edhe i than aty, kjo vajzë e pyeti, tha, po ti çfarë profesionin ke, çfarë bën? Ky thot, unë ta studioj fizikën. Fizikën, ta? Unë të e në fizikën e marodhë në shkollë mesme. Ajo çfarë të vret, nuk është ajo çfarë di, nuk është ashtë ajo qëfar nuk di, por është ajo qëfar nuk pranon që nuk di. Qëfar të vret, nuk është ajo qëfar di, do të përsëris, jo qëfar nuk di, po atë gjitha shumë, po ajo qëfar nuk pranon që nuk di. Ha? Edhe një herë do, ha? Kur unë them që unë di kash edhe jam i lidhur, dhe më nuk pranoj që përshkak se unë krahasohem me këtë, unë krahasohem me, unë kam 5 fishin sa kjo, edhe nuk krahasohem me këtë. Pse nuk shkon në kish? Pa, shkon në kish. Dhe e ta, ku besoj shumë. Por në kish, ata adhurojnë një Zot shumë më të vogël se sa ai që në fund. Zhuarësia e vërtet, udhësia e vërtet, vëllezër dhe motra, nuk është që t'jemi asë këtu, asë këtu, e asë këtu. Dhe pa, zërësia është që t'njohim
sanctuur en door. Hoe moet ik die partij van de parsers waarom natuurlijk tot Jacobi die speler door, die waarschuwer. Niet goed, doe dus. Zo met deze. Waarom ze nu niet zo meer mathematiek en ze kan nu goed en niet dus. Nu doet het wel. Weg stuur van hem. Man in de raam. Ik betaal niet meer. Met Paulien in Dulcis de prophecies. Nou, de naam. Die nou, de naam bij de voorgezitte Ramiz Ali. En dat kwam hier uit, schutte ik eigenlijk, als de bijmoedziening, rijk toe. En dan nam je prettiness die hij hoorde, rood neem je hoeder uit, vrouw en kies dat du droog rooi uit. En dan, ik zoek zo, en dan neem je te bezien daar. Mijn kaas, maar rooi moa beti. Niet oor het jussen, nam banta na miserat. Als niet juist om te gaan, dan laat het voor. Niet in het vliegen, Christus niet. Dan moet toch het een christen te maken, die schrijft het ook naar de priester, de mens. En ik zoek ze pas naar het regoe, die ze dit er zo'n en zo'n jaar. Ze zwaar dienten. Maar dan wat doen we die jaar, dat ziet ons, maar nu laat je de vaart, ze klaar in ben. En dan vond ik alleen maar iets te kozen in die. Edhe unë ishe karikuar pak dhe në të tajtë i thashtë, a më leon vetëm një fjali? Por në, i thashtë, dyqani që nuk furnizohet, nuk pak të qëpar shetë. Mirë pashin. Ja, nuk është e vërtet vetëm për atë, po edhe për mua. Kërnaria donë është pëngesë kryesore që t'jemi të ditur. Nuk ka nësi, thamë një, por kërko një. Vargu thotë dhe një kërinzve një 25 që marë zi e kërë një së këmë u se u si e njërëzve. Vidin zi 1976 në Spokani ishën olimpike speciale për afta me fëmijë fizike apo mendore. Edhe ishte grupi që garonin në 100 metrëshin me sindromin Downs. Edhe ata ishë natyrë ke starti, gati për të vrapuar, ngrijet, isolete, bah, edhe startojnë, vrapojnë. Po duke vrapuar, njerëzit, bire për tokë, vrejtët një qikë dhe qanë. Shumitë që vraponit vazhdojnë, po ishën dy veta, që e pakëtë edhe nuk e janë pakëtë në tokë, po këtë pasë. Turma përgjiste, vrapo! Vrapo! Duper të rritë, fynë pasë, nërko kjerë të ishën barruar, rritën dhe ka mësinën, mësinën dhe otëtë. Në të kohë, turma, nuk bërtis të mënë. Edhe kapën për kranë, dhe qënë drejtë finishin. Momentin që të prejë kishën kaluar finishin, shpërfejë, një duhet përpikje që nuk përshuaj për një të më rrasë. Kush ishte ma shu përparuar në të mesë? Tërma? Apo ata që e kënë pasë? Për të zimuar një në përcuar që dhe shuën të finishtë. Vargu thotë, në rëzije e përndis është maj larkë se sa është në zhvija e njëse.
dhe kemi menduar. Çfarë dëshirojmë që të ndalojmë njerëzit, se kush jemi? Dëshironim që të ishte Jezusi në mes. Kjo ishte, dhe ishim lutur për ca kohë për të. Mirë. Për Jezusin. Okej. Po, ne dëshironim që dhe që ne jemi pas ati, që në qëllo që do të i, jemi pas. Thamë, dishepë të Jezusit, si kurse një fjallë pak ma, fetarë që nështu, i fëtarë të Jezusit, një fjallë e rronë. Dhe mos të quemi zënësit e jërë. Sepse, nuk është i zhjuari aji që i jep leksion, është i zhjuari aji që i mëson. Mësot e kësa gjithë, jemi, urojnë, jemi, zënës, Jezu. Unë do dojë të të mbyllje duke të shtuar të një pyetje. Vlanë motër, a jetë duke më shtetër të një. Ajo është parë di ti? Apo? A e ke drejtë për sytë? Në zotë. Sa për nesh këtu kemi bërë gjizën dinë që të themi po, unë do të jam këtu, unë do që të ma rimarkjojë për një, ke bërë të vendim një të këndër, një për kushtur aki që të njesh me tregon një duar po pa e nësi, ke bërë të vendim, ha? Unë kam vëndën e për vete që unë do të bërë të vendim në një që të sërritër. Jo dhe të më shtë ditë, po gjitha herë në zisë. Jemi në sikurët, pas të ti. Por në që se ti nuk e ke bërë të të ti. Njëherë. Ftesa është sot. Të bashkohësh. Me të aji që ka bërë ligjit e fizikës, ka bërë dhe ligjit e ligjit shkëtore. Aty ke fundi dhe një rritë të burimi i diturisë, të kryuësi i mendes. Shumë atër përsës aji që ditë mendën, është aji që ka kryuar mendën. A do t'i sot, në që se ti s'ke bërë këtë vendim, a do sot, që të thua është po, unë të rrim, të burimi i otësis. Unë gjivri është i thjeshtë. Zotit ka paguar gjohet në më kare të njëjë, me kryqë. Dhe unë e pranoj që aje ka shtyrë dëmën që të bëjmë me më kate, me eliksik, me eliksik. Unë e pranoj të që dhe të në të vajtë. Këtë ftojë ti sot, të gjithë të cilë për neshë, që vërtet të ndjeki më të. Gjishka tjetër është Derisa rrëm një avrëmi të di, zënësët e Jezusit, a mund të ngrini në kam? Që t'i dhe përëmë. Qose ti do, të rrimë për sërrisësh, rrimë për kushtohësh me të rrimë gjithë sot. Tu e ati.
Dhe bëj për lutje, bashkë me mua. O Zot, unë dua që ti sërish sot jetën time. Unë dua që të jetë ty burimin e ulësis. Të jam jetën time, dua Zot që të bëj vullnetin tënë. Në vendime që marë. Falenderoj Zot për dashurinë madhështore me cilën ti më mbulon, edhe unë thjesht të besoj tani. Dhe tani po ju bekoj në nxënësit e Jezusit, që vërtet të jeni nxënës gjatë që jetës suaj të Jezusit. Që një urije ti gjithmonë të zëvëndin e parë, mbi një urit, paran dhe pushtetet tuaja. Që a i tjetë mbi qefet, plëtsimi qefet tuaja, dhe të ndishtë një pasë për të një. Zotë i përkoj.
Sono proprio di così
Daar kon niet sterven te boven en daar kon niet sterven. Que me foi por Passuí, que me foi por Nouri, só do Vadora, Tchelian Pouva, de Sanagone, aqui eu salvo. Estirtone e Vera, de Leis eu vou entrar, só Nessa, Pastenessa. Cu eu expresso a mim, cu eu segui a mim, de Passuí a mim, de Nouri a mim, apon perdi. Shurtoni bërë tuaj, nga kurisht kemi ardhë, nga kurisht të shkojnë. Në funeral në fundit që isha të një mikë, kisha disa miqë pas me e, edhe po flisnin, edhe i mundësuam atë shprehen, edhe gjem, ja, qëra mori, asin gjem, u mundua, u lodh, asin gjem. E unë këndrin ndoja vetëm të thesha, të thuaj dhe diçka, po njërën për tyre tha, u shiko tha, ne bëjmë të pyntje tha, gjithmonë vetëm kur vim këtu tha, gjithmonë vetëm kur jemi të kvaresa tha, edhe shojnë vdekjen për bavë. Në bas 10 minuta është ta, do të arrojmë tha, në në më du kritikim fantastik, a i mingë, po i thonë të mingë tjere, dhe, letë shukam vetëm, se ku është presa jo. Nësi një këtu për e të parë, dhe këtë i gjuar të ndo është për e të parë sot. Ti që i e këtu që këtë i gjuar me miliona erë, nuk ka në cilë. Të shqiptojmë vlezër me të ndonë. Sepse këtë gjion dhe një për parë zodit në ditë, balë për balë, ku pasuria ime, siguria që unë gjenë në gjërat e kësaj bote, nuk do pinoj, farë. Unë do ludëm për ju, gjërësa lërgohën, për ndi i madhë, ludëm në ndimone, gjërësa shërtojnë zemën tonë, mundin tonë. Ku e kemi në shpresën, ku kemi në sigurin tonë? Në ty, në përëndinë për të fëqishëm, apo në gjërat të kësën bodhë? Të ludëm për ndinë në ndimone, që të kemi këtë sigurin në ty, edhe këtë besim vetëm në ty. Në lutëm i në mëntë të Jezu Krishtë. Amen. Zotë ju përkofë.